إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار E falendrojmë të madhin Zot me falendërimet më të sinqerta ashtu siç meriton madhështia e tij falenderohet. O Zot ynë, ty të lutemi na fal dhe na mëshiro ti je më i madhi mëshirues. O Zot ynë, ty të lutemi na udhëzon rrugën e drejtë, ti je ai që jep udhëzimin dhe orientimin atë që ti e udhëzove në rrugën e drejtë, kush tjetër mund ta udhëzojë përveç teje? Ai i cili devijoi nga rruga e drejtë, kush tjetër mund ta kthejë rrugën e mbar përveç teje? Prandaj lutemi ty Allah, për aq sa kohë shpirti është në trupat tanë, kur mos na shkojë mendja dhe kur mos na shkojë këmba për në rrugën e devijuar dhe në rrugën e humbur, o Zot, jemi pranë teje, jemi në rrugën tënde dhe tek porositë tuaja. O Zot, ju në ty të lutemi, na dhuron neve mirësinë kësaj jete dhe jetës tjetër, ti je dhuruesi i begatisë, ti je ai i cili për shumë pak prej nesh fal shumë nga ana jote. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin je vetëm ti o Allah, më i lartë, më i gjithë pushtetshmi, më i dijshmi, më katfalësi, formësuesi, krijuesi, ti je Zoti i gjithësisë, ti je krijuesi i gjithçkaje. Si kur se dëshmojmë se i dashur ju në Muhammed Mustafa alayhi salatu wa salam ishte robi dhe i dërguar i Allahut, e dërgoj Zotin më shirë për mbarë njërzin. Sot me lejën Allahu Gjelle Gjelalu vazhdojmë vargu në hybë dhe tona, të mësojmë për profetit madhë, për profetit njërzimit, duke parë nga jeta e ti dhe nga shembujt e ti të bukur dhe mësimet e vyeshme, ato gjëra cilat neve pa tjetër në bëjnë dobi në jetën tonë, pra dhe në çdo aspekt që ka të bëjë qoftë me familjen tonë, qoftë me njerëzit me cilët kemi të bëjmë marrëdhënie ndërnjerëzore. Për historive më të bukura janë historitë e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam dhe historitë e shokëve të tij që jetuan me të, bashkëshortit e tij të cilët në çdo moment, në momentin kur e kishin mirë, i vinte sinjalizimi hynor dhe i mbështeste përmirësinë e tyre, madje i nxiste që ta shtonin. Në momentin që kishin nevojë për korrigjim dhe gabim, vinte korrigjimi nga sipër shtatë qiellit prej Allahut Xhellal Xhelalu ose prej profetit alayhi salatu wassalam. E ku kam mirë se atë jetosh me orientimin e të madhit Zot, me orientimin e profetit alayhi salatu wassalam. E si të mos jenë shembujt më të bukur edhe shembujt më të mirë, kur Allahu Xhellal Xhelalu pikërisht për këtë gjë e lavdroi edhe profetin alayhi salatu wassalam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, dhe ti o Muhammed, padyshim je moralin më të lartë, moralin më të përsosur.
E kur Allahu Xhella Xhelaluhu tregoi për profetin alayhi salatu wassalam dhe për cilësitë dhe virtytet e tij përmendi një virtyt shumë të madh bil mu'minina raufur rahim me besimtarët I but, modest, I thjeshtë dhe I mëshirshëm. Ky ishte Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Tregohet se në kohën e profetit alayhi salatu wassalam ka qenë një person I cili quhej Mughith dhe ishte I martuar me një vajzë e cila quhej Berire. Berire. Që të dy këto ishin robër, se ka pasur përpara robëri. Ishin robër dhe ishin të martuar pra me njëri tjetër. Në momentin që fiton një rob, një sklav fiton lirin, atëhere nëse është e martuar me një sklav ose me një rob si puna e saj, ose nivelli I saj, me fenë Allahu Xheleshanu I jepet e drejta që të zgjidhe, ose të vazhdoj kurorën martesore, ose të ndahet pra për bashortin ti. Sepse njeriu kur fiton lirin, pra ka drejt që të zgjidhe edhe një herë pra nga e pare. Atëhere, në momentin që fiton lirin bashkëshortja e ti e Mughithit, a I e donte shumë bashortën e ti, Berire zgjedh që të ndahet nga bashkëshorti I saj. Mughithi, ky shok I profetit alayhi salatu wassalam, shkon tek I dërguari I Allahut sepse siç tregon edhe sahabët e profetit, ishte njëri pra I ndjeshëm, ishte shumë I lidhur me familjen e tij, megjithëse nga një herë kur bashorti është I lidhur, bashortja nuk është e lidhur me të, ose kur ndjen dikush prej tyre nuk ndjen tjetri prapër siç ndjen I pari për dytin. Atëherë shkon tek profeti alayhi salatu wassalam dhe I thotë: "O I dërguari I Allahut, o I dërguari I Allahut, thotë bashortja ime, thotë ka zgjedhur që më nda prej meje. Të lutem, thotë, futu, thotë, edhe ndërmjetëso, thotë, sepse për Zotin e kam shumë të vështirë që unë, thotë, të rri pa te, thotë, ose ajo të ndahet prej meje." Atëherë profeti alayhi salatu wassalam, neve flasim për dërguarin e Allahut dhe themi është profeti më I madh gjigant I njerëzimit. E jo vetëm kaq se kjo ishte gratë tek Allahu, por se neve themi që ishte pris, ishte udhëheqës, ishte komandant I madh dhe suprem. E tërret këtë vajzë dhe I thotë: "O motër, thotë, përse thotë vallë don të ndahesh, thotë, prej Mughithit ndërkohë që ai është burr I mirë, gjithashtu ke edhe fëmijë me të. Përse ti don të ndahesh prej Mughithit, sepse ai është burr I mirë, por thotë ke edhe fëmijë me të." Imaginoni vëllezër ndërum, në momentin që një çift ka krizë, atëherë neve asnjëherë kushdo që t'i jepet mundësia të rastit, nuk duhet të futet që t'i fryjë më tepër zjarrit, ose që të bëhet shkak që ndarja të jetë më e shpejtë dhe të jetë katastrofike, por se gjithmonë duhet të bëhet shkak më aq sa ka mundësi që të shpëtojë një familje edhe të futet edhe të rregullojë punë. Çfarë mund thuhet për ato njerëz që cilët futen midis shitës, e merr kënej edhe çanej, edhe merr fjalët e njëri çka tjetri ai thapo ti kshu edhe mend se më rregullu punë, I çon punën pasi ka qenë shumë mirë, I çon të prishme edhe të qija. Atëherë I thot kjo vajzë besimtare, o I dërguar I Allahut, mos vallë, thot, ky është urdhër nga ana jote, apo është ndërmjetësim thjesht edhe lehet prapë në dorën time me zgjedh. Shikoni çka edukata edhe çka Kurani me të dërguarin Allahut. I thot profeti alayhi salatu wasalam, jo, thot, nuk është urdhër, thot, porse është vetëm ndërmjetësim për të pajtuar dhe për të rregulluar. Vëllezër të nderuar, nëse sot që flasim neve, një person do ishte prijes ose do ishte udhëheqës diku, nëse do të marrë iniciativën me u fut me një rast si ky, dijeni se nuk ka pra njerëz të tillë si Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam që të futen diku, pastaj ta lejnë çështjen prapë të zgjidhë, sepse kjo vajzë prapë zgjodhi që mos të jetë me bashortin, me ish bashkëshortin e saj. E profeti alayhi salatu wassalam as nuk e luftoi atë më mbrapa, edhe as nuk foli keq për të më mbrapa, edhe as nuk filloi me I fol njerëzve që mos ta marrin më njëri këtë vajzë ajo thyu fjalën time, sepse mbi të gjitha është modestia, mbi të gjitha është njerëzia, zilia, njerëzilliku, mbi të gjitha është edukata edhe është mëshira që ka për besimtarët, si për njërin ashtu edhe për tjetrin. Ky ishte Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Profeti merrej me njerëzit
ndërtonte komunikime dhe marrëdhënie mbi butësinë dhe mbi modësinë, megjithse ishte prijes, megjithse ishte komandant dhe udhëheqës, sepse ai ishte profeti i Allahut për shembulli më i lartë. Profeti alayhi salatu wassalam i urdhëronte njerëzit për modesti dhe ishte i pari i cili e zbatonte dhe ndiqte vetë shembullin e asaj që fliste. Kur shtiroi Mekën i dërguari i Allahut, kur shtiroi Mekën, hyri në Mekë triumfator me një ushtri të madh mbi 10,000 vetë. E i gjithë populli i Mekës prau në nështrun komplet ato cilët e kishin luftu për vite me radhë. E profeti alayhi salatu wassalam hynë në Mekë, por se nuk ka hynë si njëri i madhë edhe nuk ka hynë si njëri me ndje madhë edhe njëri diktator. Si shtregojnë kur ka hynë pra mbi deve ecte edhe mjekra e ti kishte prej krahorin sepse kishte ullë kokën se nuk ka hynë me triumfu për interesat e veta, por se ka hynë që tregoj shembullin më të lartë edhe me prapë fejnë Allahu. Atëherë kur hynë profeti alayhi salatu wassalam një nga mushrikët nga jetarët e Mekës me t'ju afrojë dërgumi Allahut sepse rastisi aty direkt u dridhe dhe u çun këmbë direkt që me i hapë rrugën edhe me respektu nga autoriteti profetin alayhi salatu wassalam, sepse mendoj ky hyri tash edhe ky të fshi, ky të shkel me këmbë, ky të vret, ky të bën namin. Ndërkohë që profeti alayhi salatu wassalam e kapi situatën edhe i thotë: mos thot, mos u trem, mos u ndjej i keq thot, edhe mos u vend siklet, sepse unë thot jam një njeri thot që nona ime thot ka pasur ngërmisht thot. Qa do me thonë nona ime ka pasur ngërmisht thot? Ato që janë të pasur e bele, blenin mishin freskët, kursa i që ishte i varfër, i herë që u bote marrë me therë, aqë sa konsumonte pra për nevojën e ti, ndërsa tjetin e thate, se s'ka pas të frigorifer për para, e thate, mishin edhe ata kalote gjithë kohën me mish ta, ndërsa i cili ishte i pasur e blete mishin kurdo që do të ljente pra dëshira, ose kurdo që do t'i merte, do t'a merte dëshira, ose kurdo që do t'u tekte me ble mishin më të mire dhe më të freskët ku ishte, për ditë mund thërte. Pra i thotë, mere me qëtësi, thot, se dhe unë jam i thjeshtë, thot, si puna jote, mos më shqip, se unë kam hytri unë fatore dhe kam ushtrit madhe me vete, po unë jam Muhammed Mustafaja, alayhi salatu wassalam. Madje gjithmon i fliste besimtarve dhe indalonte nga mendjemadhësia, indalonte nga mendjemadhësia dhe kur mos bëhen prej atyre cilët kanë qoftë edhe një grimcë mendjemadhësie në zemrat e tyre. Mendimësia, thoshte profeti alayhi salatu wassalam, është gjë e urryer tek Allahu xhelle xhelaluhu, e mendjemdhënë ditën e gjykimit do të ringjallen si miza. Çka kanë vujtë në këtë dynjë mendjemdhënë, që të jenë si për tjerë, të jenë edhe më vështirë sikur kush janë, që të tjerë të shkelin me këmbë, që të tjerë të rrinë lepë peqe nga mbrapa nga para. Qa kanë vujt me një mdhejt këtë dynja, Allahu Gjellë Gjellalu do t'i dënuhe që në momentin e rinjallës, do t'i kryoj si mizat vejgjën, e do t'i shkelin me kom gjithë kryesët dhe tjera aty në fushën e mahsherit, pra në fushën e tubimit për dalin për para Allahu. A i dvejgjën jasaj që nuk duken me sy, sepse kanë vujt në smundja me democisë në këtë jetë, Allahu Gjellë Gjellalu i dënuhe që në momentin e parë të rinjallës. Pra ndaj thot qartë profeti alayhi salatu wassalam, men kanë fi kalbihi mithqalu dherratin min kibr, la yadkhulu al-janna, nuk hyn xhennet ai i cili ka në zemrën e tij qoftë edhe një grimcë mendjemadhësie e Zotit në rrugë. Madje feja e madhe, feja islame, edhe në praktikat, edhe në ritualet bazë të cilat i ka caktuar Allahu xhelle xhelalu, i cili nuk e pranon mendjemadhësinë tek njerëzit, ka caktuar që këto rituale, edhe nëse dikush prej besimtarëve ka një grimcë mendjemadhësie, t'ia zbusin zemrën, t'ia ulin mendjemadhësinë dhe ta bëjnë thjesht edhe modest, edhe të bëhen prej njerëzve të butë edhe të qetë edhe të mëshirshëm siç i don Allahu xhelle xhelalu. A keni pa juve në i herë që një xhami tjetë për të pasurit edhe një tjetë për të varfrit? A keni pa në i herë një shlam që ky safi këtu është për pasurit, ndërsa kërë është i tjetër është për të varfrit? A keni pa juve në i herë, pra që në haqë kur shkojnë njerëzit, ndryshin kryin ritualet pasurit, që të gjithë do t'i gjesh duke gjujt, a keke gjemarati duke gjujt shejtanit, që të gjithë do t'i gjesh duke u vesh me një lojë i rami, që të gjithë do t'i vesh duke kryin të lafin rrët qabët, që të gjithë do t'i gjesh pra në të gjithë të momentet e ritualet e mdhajat islamit, do t'i gjesh që të gjithë njerëzit janë njësojnë.
inna akramakum inda Allahi atqakum, me të vërtet, me i mirë dhe me i nderuar i tek Allahu xhelle xhelalu për ju është ai i cili është më i devotshëm. Kjo është feja ku njeriu hecën me devotshmëri, ndërsa të tjerat pastaj nuk hynë në llogari fare. Dy prej sahabëve prej shokëve të profetit alayhi salatu wassalam, në kohën e ardhmë, në kohën që bashkëjetonin me dërguarin e Allahut xhelle xhelaluhu. Vëllezër të nderuar, ka ndodhur sepse edhe sahabët e profetit kanë qenë njerëz. Madje nga një herë kanë bërë edhe gjëra dhe kanë ngelë të regjistrume që edhe neve të mësojmë prej gabimeve dhe se të mësojmë prej gjëra dhe prej mësimeve tyre të cilat i ka orientu vetë profeti alayhi salatu wassalam. Dy prej sahabëve më të mëdhenjë, Ebu Dherri edhe Bilali, dy prej njerëzve më të mëdhenjë të islamit, vetëm se njëri ishte me përjardhje nga skllavëria kurse tjetri ishte me përjardhje nga familje nderuar, por se islami i shëshoi këto gjëra sepse të gjithë janë barabart para Allahu xhelle xhelaluhu, kapen me fjalë me njëri tjetrin, derisa Ebu Dherri i thot Bilalit në një moment mbasi nxehet edhe zemrohet, i Ibn Sauda, o i biri i Zezakes, duke dash pra që ta shahaj atë me familje, u gone ti që je Zezak, je me ngjyrë të flasësh më kështu, shkon një moment pra edhe prishi zemrën e prishi gojën në vllajin e tij. Atëherë Bilali nuk duroi dot më, ishte muezini i profetit alayhi salatu wassalam, por mbi të gjitha ishte musliman, kishte pranuar Allahun. Shkon të profeti alayhi salatu wassalam dhe i thot, ja Resul Allah, o i dërguar i Allahut, thot e Bulderi dhe të më ka thonë këshu edhe këshu edhe këshu. O vezër ndërrum, si me ndonë juve këto fjalë, Bilali nuk i kishe një gjuna i herë më përpara, po më përpara kishin shajt edhe më keqë, po më shrikët i kishin thonë fjalë edhe më të ronda, po i kishin trajtu edhe më keqë, kjo që i thajë Bulderi nuk ishte as i gjë fare, në krahasim atë që i kishin thonë mos besimtarët më përpara. Por se njeriu kur futet në islam, donë që prej besimtarëve të dëgjojë fjalën e mirë dhe të ëmbël, nuk mundet, nuk është njësoj sikur thot një besimtar një fjalë pisën edhe sikur thot një njerëz pa orientuar një fjalë pisën. Atëherë pse jemi vëllezër? Atëherë pse na bashkojnë edhe Allahu xhelle xhelalu me Kur'anin dhe me namazat dhe me një kibër? A drejtohemi të gjithë neve nga një drejtim? A jemi neve të gjithë që besojmë Allahun edhe ditën e gjykimit? Atëherë çfarë ton ndasi? Kush është kjo punë, kush është ky i cili do të ringjallet zezën, kuqen, të bardhën, dhe verdhën, kush është ky i cili do të ringjallet i varfri, i pasurit, ndërkohë që Muhammed Mustafaja alayhi salatu wassalam ishte ai i cili kishte luftu me vite me radhë këto sjellje të cilat nuk kanë lidhje me Islamin. E thërret atë tjetrin edhe i thot Silman, i thot tu. E thot jam afru tek profeti alayhi salatu wassalam, nuk ishte shaka. Ishte me vërtet. Jam afru të profeti alayhi salatu wassalam, thot nuk e dija ma ktheu as ma ktheu selamin. Unë ju ktheja nga një anë dhe ju ktheja nga krahu tjetër, më ktheja shpinën, deri sa i thot e ajer të bubi umihi. Më zvadhë, thot e shajtë nga nëna, i thot e i dërgumi Allah. Po kështu thot njerëzit kur shajnë, thot me njëri tjetëri, pastaj thot shko mua bebi, thot që të shajnë, deri edhe ka prindit, thot. Inë në kemru unë fike gjahilije. Fjallë më të rëmë që kishe një gjunë a jërë për profetit a rejë salatu e sëramë, i thot, o e Budher, thot, ti thot, i je person që akoma thot, kanë ngep beturina nga sjedhja jo islame, pra e para islamit, thot, e periudës para islame, e periudës gjahilirë, ignorancës para islame. Atëherë, u fikë fare e Budher. U fikë fare, edhe i thot, o i dërguar i Allahu, thot, o i dërguar i Allahu, thot, mjekra ime, thot, me thinja, e koka plët me thinja, thot, me gjithë të thinja dhe me gjithë këtë moshë, e kom athu këtë fjallë, po, thot, me gjithë këtë moshë dhe me gjithë të thinja që ke dhe të athem këtë fjallë, sepse me të vërtet një ërsjedhi, thot, që këtët drejt për zdrejti u dhëzimet e Muhammed Mustafa Sarej, salatu e salam. Atëherë e largohet vllai besimtar, vllai musliman, që boni? Më zvallu mërzit me profetin alayhi salatu wassalam se i tha një fjalë drejt. Më zvallu mërzit me Bilalin, hasi ta tregojmë ty qefin se e kritë këtë punë tek i dërguami Allahu. Jo, vëllezër i nderuar, ai që ka zemrën e sinqertë, që zgjedhjeve duhur,
edhe i jep drejtimin e dur çdo bisede, e kuptoi që kishte bërë gabim, e kuptoi që kishte faj, e kuptoi që kishte hyrë në hak tjetrit, e haqet midis muslimanëve janë të rënda, haqet midis besimtarëve janë të rënda, ai i cili guxon me prekje muslimanë dhe ai i cili guxon me shkelje muslimanë. Leta di se punën nuk e kam mirë kjo Allahu Xhelle Xhelalu. Mundet ai që je duke prek, mundet ai që je duke shkel, mundet ai që je duke përgoju, mund t'jetë prej dashurve të Allahu Xhelle Xhelalu. A e ditë ja vlajim sa e urre Allahu atë apo e do? As njëni prej nesh nuk e di dhe kjo është bukuria e kësaj feje që edhe ata që e shef që duket si më i dobti. Dije sa ai mund t'jetë i dashur kjo Allahu dhe ti mund t'jetë shumë i urrym. Kështu duhet mendoj besimtari për vetën e vet. Atëherë men ada li walijen fëkad adhëntuhu bil harë Allahu Gjelle Gjelaluhu thot si shkansmeton profetja dhe i salatu selam në atit kutësi a i cili armison një prej dashurve të mi unë i shpallat i luft po me të shpall luft Allahu Gjelle Gjelaluhu atëherë si shko puna mere budherri edhe shkon të kështia e Bilalit edhe i thot o vlajim me lëbë në sy qau o vlajim abo Allah Ma bo Allah, se me vërtej me gjithmen, derisa po u kapshim, derisa po shim në i diçka, është njërzore, po këtu unë kam shkel pra në zonë të kuqe, edhe kam shkel aty ku nuk duhet shkel, të lutem se kam nevoj për halalit më tatë, ma bëj halal. Edhe ven kokën në tokë, e ven balin në tokë, pra faqën në tokë, edhe i thot, jam i knaqë, thot, vetëm ma bësh halal, me komën në tatë, e thot, ty thot që të shajta dhe ty thot që të ofendova dhe për qmova, thot, ma vesh është kombën thot të këfaqa tjetër Ve e kombën të faqa tjetër thot Vetëm ma bëj halon Qa i thot Bilali radiallahu anhu Mos mendoni juve Se ishte njeri që elhamdulillah Shëkyr që merdi rastin dorë ta shkelir me kombën Jo hëvdezër dhe rumja Ishin besimtarë dhe ishin musliman Njeri ju kur shef të kjetëri dashamirësi Duhet ja këthejme dashamirësi Neve jemi të urdrum kur shofim ashpërsi Dhe kur shofim padrecit ja këthejme me sa të kemi mundësi pra me të drejtën edhe me të mirën edhe me të paqshmen e jo më kur tjetëri do që të gjej mirësin edhe do që të gjej pra atë orientimin e udhëzimin e mirë atëherë i thot o vlajim thot a i bal thot që bindës të eshte thot si mund të shkelën me kamën ti me hikse dhe kam po halal e kje halal zene se s'ka në dhasi gjo kuptimi i fjallëve pra neve jemi vleze pra jemi besimtare dhe jemi musliman vleze të ndëruar Profeti alayhi salatu wasalam wa ma thot wa ma tawadha abdullah illa rafa'ahu Allah sa më shumë që të thjeshtohet edhe të modestohet një person për hir të Allahut xhella xhelalu aq më shumë ka për ta ngritur te Allahu xhella xhelaluhu kjo është feja që na mësojnë edhe Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam prandaj do të shohësh që i dërguari Allahut si me atë që ishte i pasur si atë si me atë që ishte i varfër si atë si me atë që ishte në pozicion si atë me atë që ishte pa pozicion bënte shaka njësoj edhe sjellën njësoj megjithëse neve kjo nuk na pengon që neve njerëzve pra t'u japim respektit sipas pozicionit që kanë sepse veti dërguami Allahut thotë anzilun nase menazilehum njerëzve jepni respektin që meritojnë sipas pozicionit që kanë porse me drejtësi edhe asnjëherë me po padrejtësi pa me hyn hap njerëzve ndërsa në hadith tjetër profeti alayhi salatu wasalam thotë një person më parë një person në kohët e mëparshme tek ecte thot ndërsa ecte me rrobën e tij të stolisur me rrobën e tij të stolisur edhe me ndje madhësia thot e kishte mbuluar thot derisa atë pelerinën e mbi rrobën e tij kishte lënë 1 metër 2 metra 3 metra gjatë nga mbrapa duke e tërheq zvarr edhe dilte sikur kush ishte aty midis njerëzve ndërsa e bote kërë vepër në kulmin e mendimësisë Allahu Gjelle Gjelalu hu hapi tokën, thotë edhe e përfshiu tokën, thotë. E dënoj Allahu Gjelle Gjelalu hu ka përmenë profeti Alei Salatu Selam vetëm për shkak të mendje madhësisë. Nuk thot hadithit sepse adhuroj idhuj, edhe asë sepse boni moralitet, edhe asë sepse boni këtë, edhe asë sepse cila nga këtë janë dhe gjitha që kanë dëshkime dhe kanë atë dënimin të Allahu Gjelle Gjelalu. Por se këtë hadith ka përmenë mendje madhësisë, do të me u duk mi njës njerëzë e Allahu Gjelle Gjelalu e të nojë Zotin arruin nga mendimansia ndërsa në adithin tjetër
që ta mbyllim hytmen tonë me lejnë Allahu Jelle Jelaluhu, më thotë në një hadith shumë të frikshëm për atë që ka zemër, edhe për atë që ka shpirt, edhe për atë që beson Allahun edhe ditën e gjykimit, thotë mjafton si e keqe për një musliman që ai të përçmojë vllajin e tij musliman. Mjafton si e keqe, do të thotë kuptimi i hadithit, nëse do shohësh tek shpjegimi i hadithit është edhe sikur mos me pas ky person që përçmon muslimanin asit keqe tjetër, kjo si e keqe do t'i mjaftoj që t'i hyn hesab shumë të fort edhe shumë të ashpër të ka Allahu Gjelle Gjelalu, sepse besimtarët janë të dashurit të Allahu Gjelle Gjelalu hum, e kushdoj që donë me i përçmon, kushdoj që donë me i shkel, kushdoj që donë me i hyn hak edhe me i prek atë të drejtën e tyre, dijenin se drejt për zdrejtin është duke pas punë me Zotin e Madh, me Zotin e Gjithësis. E lusë Allahum Gjellëshanum që të në faljet në mshiroj. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina wal udwana illa ala dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulil lamin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أما بعد اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها O Zotin, ty të lutemi, jepi shpirtrave tanë dhe voçmëri. O Zotin, pastroj zemrat edhe shpirtrat tanë, ti je më i miri që mund t'i pastrosh ato. O Zotin, ty të lutemi, na forcon neve moralet e mira dhe në sjellin e mira dhe na largon neve nga sjellet e këqija dhe nga moralet e këqija. Me të vërtetë, je dia i cili mund të largosh prej të këqijave edhe mund t'japësh orientimin për tek e mira. O Zotin, largo midis nesh edhe midis mëkatit, atit si shkargove mi dizbindjes edhe përëndim. O Zotë, hynë ato mëkate që kanë rjedhë dhe që kanë buru prej nesh, në i falësh dhe në mëshirosh, ti e më i madhi mëshiruas. O Zotë, të lutëm e ne e forë që të dalim mbi mëkatin edhe mbi cytit e shejtanit, e triumfojmë këtë jetën, jetën tjetër të jemi bashkë me profetin ton, Muhammed Mustafa Alayhi Salatu Wassalam, ti e i plot fuqishëm bi gjithë shka, ti e i cili ju dhëron dritë pa fund, ti e i cili mund japë është kaj shumë për rëbë të tu i dobë. O Zotë, ju në ty të lutemi, na falë në, fali prindit tanë, o Zot, fali prindit tanë edhe udhëzoj, orientoj, fali fëmijët tanë edhe orientoj për tek më e mira, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët, ti je më i madhi falës, ti je dëgjuesi, ti je shikuesi gjithë shkaje. Inna Allah e muru bin adli wal ihsani wa itaj din kërba wa jenhani fahshai wal munkeri wal bagh, ja idhukum la allekum të dhekjerun wa aqimi salah, Zotë ju ndërofë.